kejt, ku të gjej, zemrën ti me ta ushqejt. Lutem me jam për qapo. Zonja dhe zotri, mysafirët e nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe të juajen në Odeon. Mirë mbrëma të gjithëve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma shqiptar, kudo që të jeni, e nga do që të jeni. Gëzuar, urime Fitër Bajrami, urime të gjithë komunitetit, të gjithë shqiptarëve të besimit islam, gëzuar e për shumë vjetë, festa e Fitër Bajrami. Jemi bashkë, e filluam me festë, në realitet, fix në këto ditë feste, sepse jemi në ditën e dytë të Bajramit, dhe me patjetër që do të përqojmë urimin ton nga zemra, nga shpirti, nga kjo skenë, tër glamur, tër shkëlqim, tër ngjyra, që i thojnë Odeon, sheshi fjales e mire, këngës e bukur, nga Radio Televizioni 21. Do të kemi shumë qka bashkë, do të kemi edhe këngë, edhe debate, do të kemi një lloj, ta quaj mini dokumentarit të jashtë zakonshëm, që do të godas thellë në mbamendjen tonë, historike, që duhet jemi shumë të kujdesshëm, sigurisht se edhe ka përplot dhimbje, dhe sikur ngjason me festën tonë, kur vizitohemi, i kujtojmë ata që si kemi më, e kujtojmë të kaluarën, e kujtojmë edhe historinë. Do të kemi edhe plot humore, këngë, gjithçka në kuadër të festës, ashtu plotësisht siç është jeta jonë. Me patjetër që kur jemi bashkë, kjo armat që nuk është e vetmja, i kemi tër atë armat që janë prapa kuintave, prapa kamerave, në regji, në ton, në skenografie, në drita, në gjërat që bëjnë tamam një spektakël të tërë, si një piramid në shkëlqimin e saj më të mirë, po me patjetër që këtu janë pjesë edhe ata që janë suporti unë i fuqishëm e mbështetja ju në mirë, duke filluar nga sponsori në general që po ndërton një qytet në qytet, afër qendrës së Prishtinës, park, rezidencë, realizuar nga Berisha Group Prishtinë. Tërgjyra, lor, miri, kulja, dada hyr, qaj ke qu dy gishta, Viktoria, jo së në rojmë kalem, në asë mënyrë, Rahim Strujen, Silven, pranverën që e paralajmëron. Krejt këto thjesht e përbëjnë një farforme festën me vete. Po kush për kujdeset për paraqitjen dhe përgatitjen tonë me grim, me ondulim, është ajo Agonita Her, Agonita Sogojeva. Dhe, buja ka buja. Ka me të mytë, jo gruja. Po ku se kore o Roman përveç Rahim Struja! Roma! Raho! Për hajë Bajrami, o naim! O, hajrë pas falemderit edhe ty të kohët për hajrë. Gjithë ju kohët për hajrë. Falemderit shumë për hajrë edhe juve kreve Bajrami. A keni gatu baklovë? Ja, jam të shiku. Pse? A keni gatu baklovni me ju? Ju a keni gatu? Na, kena gatu. Në kjo këllë gari. Na ju? Se ju? Se ka thonë e bia ju në lfeti. Se rezisht ka thonë në lfeti. Vlo, më shqit një hisë baklovë. Baklovë një u bio. Edhe, e kryta. Njep një euro për Bajram, haj. Një euro? Për Bajram. Jepja 2. Pasha zotin nuk kam tima, më falë, nuk kam. Mja pas lip Miria, ja kishtë dhe 10 euro. Miria, jo 10 euro me mi lip, po Mihrisja epi krejt kartelin. Se ja e, se t'ka qi bonkan minus, s'ko qanë zire, Ma di hova! s'ko qanë zire, Ka dal, po, zotin, no, sop jam të qiku, ma hupe dhe teksis, disha, qka me të vetë, qysh jetë e kjepë, qka është kjo, farë, stylingu i ri kështu, Luizi! Jo! Kër i shatirat, kush i rejtë me në vetën Gjermani, Luizi vënë që më Pse e shatirat kështu, qka e pregadit kështu? Kanë thonë për bëhet liberalizimi viza. Po? Ju më bogat, jem të ushtru ka shpia. Urime, bile, urime! Apo të tot,
Apo të këtu të lisha Ti ke vesh kështu, të shishve edhe me garderobe, me pregaditje, me rekuizita, me... Apo duket, a di qa kom shtu? Ha? Porësijat. A porosijat, ha? Po veç, apo ta kalëzja, apo duket në si lisha qiri. Jo, si Ilir Shaqiri, si Luizi, po dokesh, po se tash nuk e dim që që e do këtin 90-at, nash hajt ka kopju ty, po si Ilir Shaqiri, qka të asocion me Ilir Shaqirin? Me kofer. Ah! Moj Evropë vjetër, se që ma gjete një rrugë tjetër, ko ma rrugë që gjishti. Edhe vjetër që ka një vire. O na em, Urna. apo do me shkallë të drejtë shka. Ha? Na em, ngëm, mirë vesh ngëm shtash. Liberalizimi i vizav, u bu ma herë, për nëse kena ditë. Atë kujtuët se herë ka ndonë televizor ma si fonta që i shungëllacin. Po? Edhe na gjushin. Urime shtetarë Kosovës, liberalizimi viza, se na kena forë viza, që për viza kena forë. A besën që ka një quke me neve? Hej. Ma t'jallo, ma. Unë ojmë quke ti kam posë fjak. Ah, ti përkoj ti, lema se po ma përzim gjithmonë. Ti kam posë quke të fjak, më që në zershin para dite dhe shënurime liberalizimin, tjetëri dhe tjetë dhe mas dite. A nuk është shko? Ja ka njës bia të qëtoshtit në përësit për bajra, ku shkej për bajra me jo për vitrikë. A po kojna, jo. Jo, veç po keshin Ata veç po keshin. Vlo, jënë ta kur të njësësh me një anar. Ha? Mas pori, për t'i ka zete përësit. A qka filloj lista? Lista e përësive. Që ta ki këto me vetja? I kam havera në Budapest, i kam. Ha? Në Big Brother. Edhe? Big Brother janë. Big Brother, atje? Po, që qa kam përësit. Edhe që kanë porosit? Që, ishtë kalëzaj. Sharën, për shka sharën? Na i tojna Big Brother sa ta hamburger. Aha, Big Burg të Shore. Shora. Edhe s'ka, me preja të më Me dollë, mushin me dollë, për problem. Edhe një bia ju në Gjermani. Ha? Vlo, nga mirë që apë tëmë, me shkena krejti kena. A ki mundësi kur të nisësh, veç dë flime na përu. Fli. Oj, Kosovë, pi brumit edhe pi nyrës, kur së moj të mundon na em. Ja. A besën? Ashtë vërtet. Na em. Qka? Edhe karkaleca? Jo, karkaleca, me pos karkaleca. I qesin flikër, biberë dhe hojna peqa të një. Edhe në thirë një bëgjenak jenë. Që bëgjanaku? Pa, di shumë ka thonë, Gjithësi. bëgjenak shaj të bua, je mish për kalen, a mën me shkutit e shpia të na, me ma morë një këfere, ka me guma dimrit. Një kufer me gumadimi që kështë? Po që kjo është? O, vëlloj bashkë, rota E kish interesante. poste në më edhe. Unë tha mere, tha ka të vishta me të pori, tha ma bjen. Ha. Nuk ka problem. Tha është bëgjenak, që për A të mi me të aqu, pru? nuk ta dhe këty që mi... Jo, koferi me aqu. A mi aqu kuferin? Bëgjenak, tha që për të me të pru na i sen? Ja, s'ki nevoj, më mundun kur gjitha, veç një por qëra pa mënyrë simbolike. Qëropa? Po qëropa. A ja bleve? Po. Ani ku janë? Ti ka të qëropa, ja kom le. Qëto qëropa? Ku marru e nejnë se nëna vetë, nëna ti bëgjenokët, e ka pos këferin Vilipuj. Ka Vilipuj, era Vilipuj Vivien. E ka pos në Vilipuj me veti, e i ka harru mrena. Ku marru këtë. Kem të buhur për pak të Jo kem të bohor, po bom horse. Ja, të të ma but për shkujna pak ngëm. Një shu që em jam thire. Një shoqe? Nanush, që po bën? Nanush. Po dhe nanush, të që nanush shtë, po bëna gati me një anar me orë. Ka të vishta mi blin një asi paluma me 4 pika. Paloma me 4 pika? A se benajmë që në vje morë Nëse njëve mos shqyture? gat najem. Na pedina. Ka paloma me 4 pika? O, na e masi i kumblije, na e masi me Po 4 qka janë ato, se për zotin s'pe marrë vesh? O, këse benajmë... A përdin. Kuma? O, na e, ma di se ka përësit një paket modhe. Ha! A besën? Një paket modhe? Paket modhe, ka me që në Zvizrë taj në anushe. E qysh kimi ishti në Hungari mas pari? Si bi ka Ungaria, shke ka Slovenia. A ka Slovenia? Ani, qysh kimi ishti në Sloveni? Set në në kofe, më thët, kjo, ja bëj, this is for Big Mama. Big Mama. Family, Big Family. A big family? Big Family, family. Aha, se një paket. Ja, një paket, jo. Ja, ka më puna një Ha, paket. jo. lista, me rath tashi. A, lista, Kush thiri tjetër tashi? Një bi tjetër. A, kjo bia tjetër kjo më ka thirë në cëre. Ha, Vlë, më zga bëm më nisë pa një krim të mirijës. ha, reklam! Aj, aj! Jo, A e reklam mbarë veshe?
Je bë për rimem kathir? Anime? Sa di krem mirije smere, thash mos do shtë najma boze me ta pru në kafere. Që më Me kesh? gjithë krem. Qysh më kesh më për bjetë Ja, në mija? kafer jo vesh me kerberëm. Qysh më të bjetë mija më shku? Atë më thonë në përziva. Menova, po ti menova Kemi se nuk ta se në anunci, jo. anunci e përziva në falë. Edhe një bije kam min hena, ajo është zuj. A ti që tha, vlo, me hongër me pikena, na nuk jena të interesu mu tërpjovë. Ha? Tha veç pa djallin më smënes. Djalin, pse djalin? Djallin se e donë shumë, a di të ke, hala ja hongë qa faqet si airbag-at gëlldyshit. E tha kum full ma gjermongën, aty se martuat një gjermongë min hen. Ha. E tha po du djallin ta me bu djall të kerret, aty këtë martuat e Të gjermonka. Para me. Bullar. E thash me një kush, veç me një kush. Nëse, Ha. vendosi me ordë, nëse ma në gjitë një aty në Marian Placen min hen, mirë se vini bashka dhetar të nderuar. Në kushtet tua. Po, në kushtet. Jo. Më të nofu? Falë bëgjenok? Po, i kish harru në qonë. Po të të mëna i ka harru në qonë. Mo. Ja, bëgj, ja, bes i ka pa kërkush. Na i ma bazë i ka pa une, edhe një 2 milion shqiptarë që të të qyrë. Ani, bëgj, ajt. Po të pja që shtu, je të në mëzve. Ani, gjësysh, ajt. Jemi rikyer pas marketingut, duke falenderuar edhe një herë nga zemra sponsorët tanë, ata që janë mbështetja jonë e mirë, suporti ynë i fuqishëm, jemi këtu bashkë, jemi autor dhe kreator të përbashkët të spektaklit tuaj Odeon. Ecim tutje. Në këtë javë dhe në këta muaj janë përvjetorët nga më të rëndët të ngjarjeve më tragjike në rrugtimin për lirinë e Kosovës. Këtyre ditëve është mbajt edhe është përkujtu njëra nga masakrat më të mëdha shqiptare. Ajo e fshatit Makosit. Po ku janë masakruar shqiptar, pothuajse nga gjitha visat e Kosovës, megjithatë kanë dominuar ata nga Gollaku, Llapi e rrethina. Qindra qytetar kanë mësyrë tek lapidari, tek obelisku, tek varrezat, për t'i përkujtuar të gjitha ata martir e mbi të gjitha dhe ata dëshmor të luftës për lirinë e Kosovës. Është e jashtëzakonshme të takosh për dëshmitarët e kohës, dëshmitarët e ngjarjeve të mëdha, dëshmitarët e historisë. Por sigurisht është dhimbje, e në këtë dhimbje ndjen dhimbjen e atyre që bartin dhimbjen për vite të tëra, atyre që kanë humbur nënat, baballarët, vëllezërit, motrat, atyre që mbajnë atë dhimbje të përjetuar në tërë këto vite si dëshmi akoma të gjallë të masakrimit e përsekutimit të rënd të familjarëve të tyre, duke i parë masakrat nga më makabrët që i njeh njerëzimi mbi shqiptarët. Në këto ditë kur ne festojmë për lirinë tonë, por në të njëjtën kohë kur edhe gjykohen luftëtarët e lirisë. Absurdi i kohës, diçka që nuk mund ta kuptosh. Sido që të jetë, neve me stafin tonë jemi përkujdes që të realizojmë disa minuta në të cilën do të ndjejmë bashkë dhëmbjen e atyre që përkujtojnë të afërmit gjakun e tyre të shkelur, të derdhur, familjarët e masakruar dhe gjatë tregimeve të tyre sigurisht do të bashkëndjejmë në mënyrë që për jetëve t'i përkujtojmë ata, por edhe të gravojmë në historinë shqiptare emrat e tyre që dhanë më të shtrejtën për lirinë e Kosovës. E ndjekim bashkë. Çdo vit me 18 prill mblidhet njerëzia në Makovc, në fshatin e dhimbjes krenare, në fshatin e masakrës së madhe. Çdo vit mira njerëz mblidhen për të përkujtuar vëllezërit, motrat, nënat, baballarët, fëmijët. Fëmijët e vetëm që u avrau gjakatari i përjetshëm, ashtu siç kishte bërë edhe më parë, edhe më herët, për të risjell gati çdo 40 vjet të merrin, gjakun, dhunën dhe për të mbjellë dhimbjen. Mëngjesin e 18 prillit 1999, forcat ushtarake, policore dhe paramilitare serbe sulmuan shumë fshatra të Gollakut, të komunës së Prishtinës,
ku vranë e masakruan në mënyrën më barbare 160 civil duar thatë, burra, gra, plesë e fëmijë. Kjo ngjarje tragjike ka hyrë në histori me emrin Masakra e Makovcit me rrëfim. Nëse don të takosh dëshminë e kohës, dëshminë e përballjes me gjaksorin dhe liridashsin, atëherë shko në Makovc, çdo 18 prill. Po më kujtohet se sot edhe asnjëherë nuk hiqet nga kujtesa ajo ditë të mërshme 18, 19, 20 dhe 21 prillit në këtë gryk që ka qenë të merë, që ka përfitu populata në ndërto edhe po më dojë gjithë ne edhe familja ime, vllajt ndjeri që janë dëshmor Ibrahim Krasniqit, këto është masakru edhe vllaj tjetër Rasim Krasniqi. Edhe koha ditë po më dojë ka qenë shumë e zymt, borë dhe herë, një ditë e kopshme, ishte për neve ai, si me thonë, rrëthimi i patkojt, që shkon që pata që futën këtë gryk, edhe unë jam dëshmitar, po më dojë sepse ishëm të organizuar, por kolona kur erdhin nga Prapashtica, nga Mareci, nga Slaqi, erdhen disa miqe, disa thanë, ndot me hy në kolonë, po shkohet kolonë, se për ndryshe s'po lanë vend pa hy. Edhe atëherë vllau tha edhe pse shumë, si më tha nanar, më tha, Jusuf, tha, heret jem nisë për këtë rrugë, kështu që unë për kolonë, asë një herë dhe t'jem, do të përballen në qësh mundem edhe qësh mundem me antë pushes, kështu që vllazit tje nuk ishin të martu mas nisë, su ne obligojshëm me thonë këta, ndërgoj familjen ose me familjen kolonë, kështu që u dasht vetë të bëhem kurbani, një farforë me familje, sepse ishin shumë fëmije, gra, gjitha, atëherë dhe morëm këtë rrugë, Ibrahim ka rezistu, Ibrahim e u vërat të tërkun, po më dojë kjo, vllavi tjetër radhë më ndimu të i poshtë dhe tash, po, ishëm atëherë, ishëm 20 antarë, po më dojë të familjes. Duke filluan nga Mullini Sufit në disa venda punkte, në disa venda maltretime, në disa venda të olla, kur kemi arë këtu në Makovc, fillimisht ka zbrit muaj. Unë isha, po më dojë mbrapa në traktor, edhe tash vlau të gëzit. E ka pa që ishte ma i ri, ishte ma dhe ashtu e murë vlavën, e zbriti e tërhoqi, kur shkoj e sa atje, u këtyna shiqoj një farforme, sikur një përshëndetje, e di që nuk shifësh ma, da më pështet për një garë, dhe të na selekcionu, këna mbet 4 vetë. 4 vetë kur e shqiqoj njënin, që tash më ka thonë që më i Marecit ka qenë, pike gjak për bryllin tokë. Të pyte që ka zerë. Do të thot edhe për asimin djerin këna marrë vesh, shumë vonë edhe të i sa gjithë varez masive. 160 vrarë të masakruar, 160 shtylla lirie, 160 martirë dëshmor të lirisë. Unë jam Sheqer Sylla nga Prapashtica. Jam një person që e kom përjetue të në ngjarjen pe fillimit kër kanë dalë pe Prapashtice. Me 7 prill në kanë qitë pe Prapashtice, jena shku jena vendos në fshatin Marec, kena nejt 3-4 ditë, a ma shumë pak aty, atëhere në kanë rrethua ofenziva pe të na anëve, në kanë qitë pe Mareci, jena orë në për Zlash, e në për Stallov jena rate poshtë Ngrashtis. Ngrashtis, kur kena ardhë, pritat sërbe, atë natën nuk na kanë leju me hi, ishte koha vonë, edhe kena bujt në vendin e qujtur Ugriat. Kur am në Ugriat Ngrashtisës, aty na kanë re, na kanë shkyje me thika, Salih Hasanin dhe Vesel Hasanin, djallin e Salihit, i ka pre me thik bryllave, durve, jurajke dhe konve. Qiken e Salihit e kanë more, kanë qitë, aty për një 15 minuta në lipshin pare. Caj që ardhë ke pare,
pare, marke, arshin të në lyp ore. Që këna pas, i këna dhonë. Vëllohën e ziri, u konë për para, e kanë zbrit prej traktori, edhe kanë dosht me s'ka ju, po ja kanë gjetë dikush 500 mark në atë moment, edhe e kanë shu ato. Edhe Remi, vëllohë Remi që sot është pranë meje këtu, unë jam në vërtet, unë e pranë tina, se edhe këto i ka dhonë 500 marka, ja ka dhonë e ka pështu Remin. Gjys kile mas pofti dukat e ka dhonë e shëqja në zirit me pështu edhe në zirin me thmi. E kena vazhduhe aty, tham, tash u shlirum. Kër e në ra në Grashtic, kena vazhduhe rrugën, e në arë këtu në Makos, aty nuk kena di qka po bëhet. Remzi Sylla, vloj jam, Sali Hasani, Milaim Hasani edhe Vesel Hasani, jena konë bashkë me ta. Ata i nalen e zbritën edhe i quen në shpitë Sabitit, i theshin aty, edhe mos i pom, kur të këtërna mas lufte, kur i gjetën vërezat të mullini i Arifit në Grashtic. Ato dit 18, 19, 20 e 21 prill ishin ditët e zeza për të gjithë ata që po kalonin në përduart e krimit sërb. Ishte 18 prilli, dita kur filluan të dëbojnë nga lartë, nga fshatrat e Llapit prej Shajkovcit, e Bellepoje, Tërnave, Dëze, për t'i sjellën këtë gryk, për t'i fut në një lugin, ku pastaj me qëllim për t'i zgjedh një nga një edhe për t'i ekzekutuar. Pasi që pritëm gjithë ditën me 17 prill mësafer, me 18 prill u detyruam të ikem me mësafer me të gjithë. Ikëm, por fatkeqësisht vëllav, baba, migja edhe gruaja migjas, të cilët ishin të moshuar, nuk dashtën të largohen nga shtëpia dhe pse i lutëm një orë, mrena një ore, kur ne kemi dalë në kolon, ata janë hi policia e Serbisë dhe i kanë ekzekutuar. Jo vetëm që i kanë ekzekutuar, por edhe i kanë djegur. Kjo nuk ka zgjatëm vetëm 18 prilli, por ka zgjatë 19, 20 edhe 21 prilli. Ne ishim të angazhuar edhe para 18-it si veprimtar, si kryetar shoqata për t'i strehu popullatën, e sidomos pjesën e ndihshme pleq e gra me fëmijë, kështu që e tëra ajo që ka ndodhur me një plan strategjik të shtetit serb për t'na likviduar, për t'na dëbuar, për t'na djegur dhe për mos të kthyer kur më në troje tona. Por fal Zotit, organizimet tona, Ushtria Shërbimtare e Kosovës, që rezistoj në luft, ne u kthyem e tani i përjetojmë të lirë, me shok e meq, të gjitha unë të Gollakut, dhe shpresoj që nuk do t'i harrojmë kur. Unë jam Katrina Krasniqe dhe vi nga Grashtica e Prishtinës. Sigurisht në vitin 1999 nuk kom qenë veç 3 vjetë e gjys, edhe nuk muaj men shumë sene, po që ka tregu babi. Në luft më është vra vllai vetëm Latif Krasniqe, motrë që i ka pas 18 vjetë. Motra Shqipe Krasniqe, e cila edhe ajo ka qenë shumë e re, 16 vjeçare. Motra mu ka plagos, i ka pas 9 plagë në trup, ajo është gjallë, shoqër Zotit. Edhe babi nuk më pas plagost, që i cili ka ndru jetë vitin e kalum, 23 vjetë mas luftës. Ku kanë po tëm, që kanë po në për shpia, që kena vrejt në Grashtic, ata kanë shku në qatë shpia dhe kanë kalle dhe i Laz Krasniqin e këmë po dhe më honi vijë ajrore 100-150 metra, kur e kanë morë ushtria regullt, e kanë largu për shpia dhe pejoborit dhe paramilitarët sërb e kanë pushkatuar. Edhe ato e kena po, kanë ngrej zhak 2 vetë për konve dhe kanë që të ple i Lazit edhe kanë vërrosin ple. Me një ditë ma vonë, Gjeledin Krasniqin në këmë po të shku kodrës të shpia vetë edhe kanë marë, sot a ditë, sot nuk e dim ku ashtë, edhe nuk unë gjinda.
Gjelledin Krasniqi. Në shpinë tonë, Grashticë, në lagjën Baljeviqe, një grua kom gjetë dikun 72-3 vjeç, e vrame u konë në shpe, edhe kish pas dimit e shdjeshta deri fund gojve, i shkone për shkatume, e kish pas jastakun për mi kokë, edhe koka ju kish deformu krejt, edhe e kina marë, e kina varros. Paramilitar, polic, ushtar sërb, po shfrynin kundër fëmijëve, pleqve, grave, plakave e të smurve. Atëherë unë jam Bujar Berisha, këtu kam 3 familjar të vramë në datë, po atëherë unë isha 12 vjeqar, kemi qenë me familjarët në fshat në Rëdashevc, ka qenë ofenziva e fundit, dhe ne aty në një mëngjes, vetëm kur jemi zgjuar, kemi hasur në krejt ushtarët që kemi qenë të rrëdhëkuar. Të mundu më ik, ose më shpëtu, vllave jem, që atëherë ishte vetëm 13 vjeç, duke hypër në një mur për të kaluar, për të dalur në mal, u plagos në këmbë dhe ra, mbet të ratë. Unë nëse i vogël atëherë, u mundova të shkoj të ndihmoj, por me qenë se ishin edhe plot ushtarë të tjerë, më dashtë të tërhjekën. Atëherë baba jem, Raife, atëherë ishte 41 vjeçar, na thirri të gjithëve, e pa që nuk mundemi të shpëtojmë në atë mënyrë, dhe na tha që të dorëzohemi krejt. Dhe ne u dorëzuam, atëherë dulëm, përveç vllaut që kishte mbetur i plagosur tjetër anë të rrugës, ne u dorëzuam ato dhe më kujtohet, na kanë shtrirë të gjithëve për tokë, na kanë drejtuar automatat ose armët që kishin, nga aty i kanë marrë një shumë të konsiderueshme të holla babait. Babait i thanë që ti më nejt këtu, ndërsa neve tjerë familjarët, që kemi qenë atë, ishte me neve dhe halla, me familjen e vetë, ku na ditë ra edhe burri hallës, ai ishte pjesëtari i ushtrisë lëvizimtare të Kosovës. Nëna ime në atë kohë ishte 34 vjeçare. Ajo tha që unë nuk shkoj, me qenë se punalet burri, por duhet dhe në mënejt. Ndërsa neve të tjerëve, si me dhun, ashtu edhe na largun nga aty, dollëm në një pjesë tjetër, nga aty ka ndalë pjesëtar tjerë, ka pas asi pjesëtar në kujtohet shumë mirë, ka ndalë me motorshar, ka ndalë me lloje ndryshme, me na friksu. Ne vazhduam, unë e motra, halla me fëmijët e vetë, me 3 fëmijët. Njëri fëmijë i hallës, Nuhio, i cili të gjithë tjerë të jemi ende gjallë, ai kishte ikur, pati fatin ikur në mal, ju kanë vërsullur disa pjesëtar për ta ndjekur, po Zoti, veç Zoti qysh ka shpëtuar, asaj asna nuk e dim. Në ato momente ka ikur në mal, ashtu që na ka treguar ai. Dhe për momentin i ka ra të fikët. Edhe ka ra në ujë, e kanë kërkuar pjesëtarët e policisë ose ushtrisë, nuk ka mundur ta gjejnë. Dikun pas, më mundë më thonë afërsisht pas 2 ore, i ka ardhur dia, u çupe atyet, u kthy te vendi i ngjarjes. Dhe ai na ka treguar pas atij momenti se çka ka parë. Përveç vëllaut që disha anës sigurt që kom parë unë, që ka qenë i plagosur, ai na ka konfirmuar se të vranë ka qenë babai i tij, Enver Maloko, pjesëtar i UÇK-s. Ka qenë baba jem dhe nëna ime të përshkatuara. Dhe babajnë e vetë ka pas fatin të gjente ende gjallë. Edhe kur u afru të babaj, si pas fjallëve të ti, i ka thonë që do të largohesh, mos mendo kërgjë, vetëm largohë. Për vëllaun tim, deri mas luftës, deri në përfundim, kur jemi kthyer, kemi menduar që është dikon mos e kanë marrë shoqatat e Kryqit Kuq, atëherë flitske që e marrin fëmijët, nuk e kemi ditur, dhe kur i kena vërros antarët tjerë, kanë ardhur dhe kanë ekzamenu në vendin, ai e kishin futur në një shtëpi ku kemi nejt dhe e kishin ndjekur. I kemi gjetur domethënë vetëm pjesët apo eshtrat e tina. Dëshmitarët e kohës e njohën edhe kryekriminalin Arkan,
që po jepte urdhra për të vrarë. Forcat serbe i kanë marrë pej Labjanit në përmramur, i kanë shtinë për lagjën tënë, i kanë prunë këtë gryk. Rajone Gallakut krejt. Lapin e kanë prue të mëram të në konë haletën gjitën dëzë, parti ka qunë Shajkovs në të lëgorin atje. Aty i kumë po 2 djemëtri, kur i kanë vra të guri keq, të na, në shatin tënë. Veç i kanë gjirë për kolone, u ka ra kalash, edhe i ka hudë në rejkë. Kanë re, kanë vra, pare se kanë mujtë kanë marë. 5 ditë jenë kanë pozicionue në kalet vogël, i thënë në një 2 grykave. E kanë vra isën e Gjeledinit të guri atje. Edhe kur i kanë shtyje në shpit Hamdis, që aty shumicën dugojt Hamdis i kanë nalë. Edhe ata i kanë marë, i kanë pru edhe ka poshtë edhe, ma kofë si kanë bashku të tonë. Na këna kalu kësajde, kur i në orë që të në ma kofë, një ushtari u që kësë që shkën plagu nërmanisht. Edhe e ndërprem në kolonën për me dalaj hinë i qatë pjesën qanina në malë. Kur hinë ata neve në kolonën e parkirun një nënon krejtë e rështun, kanë fillu pragat të autoblindat marë për Prishtinin për Fërcuka. Po, i kena vërës 3 të guri keqë. I këshim panëzirë do të që kësë ishin shtinë rektë unë. Një moshkëll, një vjetër dhe një rijën konë Shajkovsit. Një plaku konë e Kolicit, që Qerevicet Kolicit. Që ata i kena vërës, unë apet jëmë hinë Prishtinë. Veti dytim konë më hinë Prishtinë. Po, s'mushëm edhe me vërës e duke shpejt. Edhe këmë vërës i lazën e Velis. Veli Krasnicit në Grashtic. Ata këshin pas vra në fërsin. Krejt ka pakën e ka pas të kres hjekt. Edhe e këshin futën në ple. E këshin pështjel me një farë shatërit. Dvete e këshin ty në ple. Të naj qetë, ja këshin fillu komës me humër, na këna gjetë i këna vërës. Ajo këtu. Edhe këna vërës një naim, a i vënë e këna gjetë. E këna gjetë në malë në Butovës. Ajo është pa emën, që të është, po është pa emën, nuk e dim kusho. Edhe ato këna vërrosna. Shumë ronë, ka qenë një ditë shumë ronë, shumë e vështirë për mu. Po më është vra vlau i vetëm që kemi pas 7 motra, edhe motra. Vlavi Latif Krasniqi, motra Shqipe Krasniqi. Vlau ka qenë 18 vjeqar, motra 17 vjeqare. Unë dhe babi kemi shpëtu të plagosur në fshatin Keqekull, pastaj janë zhvarros nga Keqekulla, i kemi varrosën në Grashtic, tek varrezat e tona që i kemi, mas ne i kam pru këtu në varrezat të dëshmorëve. Këtu vërtet krimi ka emër, dhe emri është Serbia me kriminalet e saj. Këtë pranverë e pikrisht me 18 prill, shqiptarët dolen për të përkujtuar njerëzit e tyre, dhe aty na shpalosën disa nga ato përjetimet e rënda të tyre. Ashtu si në legjenda, rrëfimi i tyre çon pesh çdo shpirt e mendje që ndjen dhambje.
kisha bo pa ty, qa kisha bo pa ty. Hajde kalem. Mu ka këfil truni, mu ka bo 15 vjetë. Po më duket ku ke mirë tash. Jëm këfil. Mjekët e forë në Gjermani ma kanë formatizu trunin, sens kështë pas ditë tesh. Vish ma kanë formatizu krap, mi kanë shly kretat kujtesën e vjetë. Rap. Do më thonë që ta banë, tash po më puno perfekt, po e kam një problem. Kejt kujtesën, shka ku mojt men ma kanë shly, kejt po dufke sin kompjuter, pi fillimit me regjistru. Me restartue. Edhe tash, dhe kam problem, na im se s'pin gjë shukët e mi, po vjen që shje kalem, s'pe di ku shon, s'pin gjë gjysën. Që, kjo ku shon? Ku shon që kjo na im? Kjo a? Po. Mihria? Sa e bukur këka. A është e martune? Martune, e ka burin. Po a? Po. Veç edhe kjo tjetra ka me e fort, na im. Po shë zutën. Po edhe kjo tjetra? E martune është ta? E ka burin pej drenice. Ik më s'jane, ik më s'jane. Vjekët e fort. E mua që shumë njofke? Që pa t'ka t'zëj. Deshti me t'sly, thash të peshly, thash le. Tha pse, kom rujt në demiri. Thash le se që këm ka bërsh më s'ma shly. Më s'ma shly. Që edhe mihria tash po m'kujtuat. Që tash pe moj men. Që munoj ke doktorë mi u shku që ato mi u do dëve. Munoj një ure 15 orë së një ka do, heq, shmu kemi u do. Thash leo burë se këta sa tjesë një ka do dreqi, thash as tjesë një donë. Se shmu kemi do, u kap kemi ria së kur rriqen. Për çka u kapke? Për kome, së në shajke. Thash le me së mundohë se kur të kipë mos për në tarak sa kështë eki. Tha i kaj të thash një prapashtikës, ta këna një për ta. Për prapashtikës? Ma mur meni. E që shtu najnë. Ka përparu teknika në Gjermani se ti së më del jemet me odëën që tu. Po? Ishtë qelë një portal i ri, së kur TikTok i që është. A, portal? Po, tash po qilke, po më ishe me full me dashnin tone në Gjermanie, në Anglije, në Amerike, ka mas. Leci po më ishe me full, po mas 12 po më ishe dhe më janë shu dore me pisku pak. Ja! Po, po shazëtë, ti ka në Gjermani. Vesh në kohë që i bohët qaja, mu e ty, s'po gudzej me hot në ka kojtë nona. Se? Se, po le farqyre më nej pisku gratë, a ka ma kes për më ti. Po shazëtë. Po ja, po ka farë pune, ka një marifete, ka një farë pasfordi atje. O, shqiptarit a the pasfordin pa shazëtin, o na i mu. Po valohi, që ata thynë ty Facebookin. Po, Facebookun, po. Shë që s'kam pos ka me prek se karet këshin bo. Valla, po. S'kam pos ka me prek. S'kam pos ka me prek, Dhe të këshin prek ata të pa të futbolit. Ke pos më mdoke. Ke pos mdoke të rrujë të futbol ka pak e ki marak. S'kam pos ka me prek, vot ideal. Vëllohi, ma mirë që s'kan pos najmë. Po? Po. Me konë qaj portali vërtet. Po. Që po thuti me mujtë edhe me... Me hi. Me shti dorën. A thu qka kishe boti? Pasha zotin tonë, nëmi këtë kesha hi grave të peshive në qebe. Nga këtë këtë. Veç me komo qaj portali vërtet, parë dhe ty në 3 notës, me ti ziglu kom ka pak, së në kisha nej. Veç ma mirë që sështë se unë e ti së në shumë vejt me gratë unë akur. Jo, ha? Tulli farmus të quki, ju kish tek 3 notës tak, veç kur kish hinër mjetë, tin kish një me bëth, në fund kish pit. Kishim to? Në krevet atje. A, promoja myti najmë. A, po them qaf, ha? Shumë po më dhe. Më ka ko promoja kecë. Unë s'kam qare pa vazhdu testin me ty, se kom marrë kompjuterin sot, veç kështu, si humorist, si artist, si... Qa është promoja? A beson promojtja? Sa ti zbesona, po ku të vetë promoja i artist, po shfamilin të promoja ta qetë gërën mas veshi. Po? Që tash me të morë ty, pe qeli goldyshin, pja qeli 4 gjomat, kur në zenë dili. Në 2 krugash ka t'jap, të grondit, të rethit, ta qesë qofën, mas veshi kon. Që ta qesë për masi, kur t'ju frysh qyrat, shkojnë qyrat për vjeq shpinës. Që ta për mos ka qëtë, që kur të janë me hinë që të të këtu më, thasë për mira marë. Pa për me pëqyra nene. Po, për shë familje. Se, të kefë të kalëzu. Për mjekësia, Për mjekësi, qas ka një arrit, ishtë një insekt na jem ndeti atje poshtë, Gjermante këshin zbulu, kur s'po plake, kur s'po deke. E ta shka ishin gjojshin mikrobe atje poshtë, insekta, se këfar që thojnë, me zonshën e shka mas, për me zbulu, qysh mos më plak njeri me koj pa vdekshëm. Hani? Shka heqën e përdetje, thash, lene bre bur, thash, hajde në Kosovë, thash, na kem një konktore, s'plaket kur bur. Hajde bani alalizat, këshurën e thash, më zënja krejpa në përdeti. Tha, Sovjeti ka konktore, thash, valoj se di. Thash, qysh të e kom gjetë, qysh të pelon. Të herë, thash, po zbukuruat me mirë, po boj. Tha, a shkën tha të mjekin në hera ja, dhe kemi ditë, thash, a mjekin të kryte ko për ditë, thash të notën e merë gjitë dhe i sabas është me livrit. E vërtet? E, me shpëdhin me ta bo ty kontrol, shko pak vishu, se qështu me të posë, kështë det për duke është më vjej notën e. Aha, a kur vin? Ta është vin, edhe në boft me dollë, se miria nuk ka plakë, se ka posë mjekin të kryt, ty ku me ta thy. Krejt, jeta ku me shku të fnajt e për grotë holkit.
pagu në Gjermania, ku më të pagu orë aty ma shtrajt se Ronaldo. Jo, e shka me bonë me ato gra. Si me drita të një t'i banë shka dusha të në sekundat paguhet. Ai, burë, sa po të vetë musha? A me japin me hongër ato? Me hongëre, me pije, me veshe, me mosë, të natë njëra t'i ki. Po, a? Po, pa shka zhute. Ja, vëllohë, porja mollë, shka s'po të bëjke. Ja, Po, pa shka zhute. Ja. Mirë. Qysh më mirë? Qëto? Ka të hëtë? Ka mirë. Jo mirë shumë. Jo ti bje mirë. Edhe po dhe kanë me hongër, ja, si t'hetë që kjo punë, unë po bëjsha pare. Po, pasha zotën, thero me dhe mu. Ja, si të botë të nderi, vishin rejtesha ti ka pak për ty tani mëj. A pse, a po thu me të thirë dhe ty, ja? Po, pasha zotën, pse po tu të shpëv jam, e së më therë me prashit. Po. Ja, par me fjetë, qëtëtori akononë. Ja, pasha zotën, thero më sot. No, është atërë dhone bëj pare dhe ti bën pare, se vjenëm një mënë, ma një mënë ka pak. A kur jemi të parat, një me... Sa i ekonomist? A, jam ekonomist i mirë, ka të zaj. Edhe Lores ja ka përcej. Që? Qa që ekonomist i mirë jam se kur të e motën erë sa me shtik, ty sa me qitë kon. Për me të rritë ekonomia për dufke ma shumë me shtik kon, ma pak me qitë kon. Ekonomistat e mirë se përshkëshin dhe te, në kry nevojën dhe kja fot ke porë së shpenzimet ma të vugla. Jo, pasha zhete. Ja ujë, ja palomat, ja shamponi durve, me një porë dhe ka përse ditën. Po, ato apet janë nga tjera se të që... A ka tonore, qif jem 4 herë në ditë që kanë dhjet pa pos nevoj. Hete, u që pare të për. Mirë, po du t'ka mëra pa me shtërngu që? Për mas du t'me shtërngu, mirë, ka me shti ma shumë, ka ma... A ke po më në nëjmë për aeroplani kur quat për pjetë, to të shtrith. Po. Që shi qetë flokë, së ta ngu shtë këtë, ka ishka pak manal. Ka për pjetë ekonomia. Vesh, këtë me ndrejsh, mirë, ka me shalavat me kushtë mirë me ndrejsh. A mirë, shumë. Do me thonë, e ku me shtërngu këto? A ta gjojnë i farojani atje se s'pja për me anë e emnin, se për na përtoshin tani. E ka me fërshë, ndolje ka dhvi se përshë. Mjesër o ta? A, ku më ta nërejt me ta bon. Që brelone për shkaj pak se ka njës më manë shumë. A po për shtërngën, a? Për shkaj për shtërngën, tani vit ka të zëj. A në nëreshë ekonomin? Ja, për atë më ta. Hajde, në të mirë. Dhe e kemi kaluar në një moment tjetër. Tani më si që dini pjesë të bërse e spektaklit tonë është bërë loja shpërblyse që organizon Petrol Company. Lora filloj vini herë shumë në shaj, përzije Lori, sa met të rem pe këtu në herë. Numri 13, o, në... Qysh për na vitë që të ftyrat bukra më Numri 13, emrin bi emrin, numrin e kerrit, regjistrimet, këjt kjerreve qaj kje. Djelën Beja, jem Terentakar Djeluni. Jo, mos bo, hajgore, mos mësuaj. Në klasën e? No. Në nëntën e? 92. E 92? Po. E bukur shumë, në zonë si mirë? I shkelqyshëm? Po. A po, a? Edhe me kryu kështu. Mirë shumë. Tërhiqe njëri nga zarfat? Unë Rentakar Djelunin e kemi këtu me reklam. Edhe, a kujdesesh ish për makinat e? Po, mëre. I ndihmon familjes? Po. Në regull. Gati po shkojnë ka pronë vera, po ki nevoj halo për antifriz, se qytën e ditëve minus e kemi në Prishtina. Po, vëlla. Voucher, busjeshin bashkë gjithmonë antifriz për njërën nga makinat që në dushti. Faleminderit. Ne përshëndetje. Ju përshëndetje për... Bile për Rahim Struje na. Rahim Struje. A Rahim Struje. Ti ndresh në Struje. Ndresh në Struje. Bove thuj e kom fitu antifrizin, thuj, ha. E nërojna me benzin, jo me benzin, me nej hamburgera, me nej. Faleminderit shumë. Faleminderit ty. Me shumë do ashtë të fitjet përshëndesim. Hecim. Lisja, përzije me njëherë. Ti përzije unë e kënej. Për me përzije, për me përzije përzim kulja. Prit me te. Prit sa shpirti, numri 26. Numri 26. Hajde bol. Hajde go. Aja. Emrin, bi emrin? Rion Njashori. Rion Njashori. Rion numri 26. E dhurojmë numrin tej. Ofro. Rion, në klasën e? 4. Klasën e 4. Me gjithë në cilën i bjenë? 5. Ke hjek një unë, në 5. Bukur shumë, nej simpatia, nej dishka në klasë aty, jo? Vesh më susën. Nej farë simpatia, nej farë. Ja. A jo, a? A, mirë shumë. Në zonë si mirë?
I shkëlqyshëm? Ka pak. Ka pak. Ka i sinqert, djallin. As babën se ka pas këtë qysh po kujtoj të jashtë. Po mirë shumë. Babi, kështu kur e lut në herë me të qumë me makinë dikun, pa problem, merreni vesh? Ka një herë. Ka një herë, merreni vesh. Çfarë makine keni? BMW. BMW. Wow. Se kemi Rahimin këtu, sa i me njëherë 221. A i grohë babi që ashtu në herë, ja? A jep fort në herë? Po. Ka një herë po, a? Qa i thot mami, ka dalë mërë se na myte, fmiti kin kërë, hej, o ti njeri. Babi, ka ti mama, ka dalë. Ti mama i ka shku bati. Ti doj, ka baba i tjenë. Mirë shumë. Voucher, busjeshim bashkë gjithmonë, a busjesh shpesh? Po. Kur se rejhin. Kur e sheh kalimin, atë qeshet me te? Po. Që thu qërë këj farë. 20 euro derivate. Bravo. Ja, kjo është nga Petrol Kompani. Voucher me 20 euro derivate. Kjo është për ty. Ne i falë, do në me përshëndet dika, na? Po dua të përshëndetje. Ma ofër. Gjogjin tem. Gjogjin, o Gjogjit përshëndetim, ha? Përshëndetje. Edhe të tërë lutja, për të përshëndetim. Gjënë një ko. Mikrofonin për neve, shpërblimi për ty, Duar Trokitje. Ecim tutje me një shpërblim tjetër. Numri 70. Numri 70. Ka baj. Numri malo kë. Ka kuku. Shtada jeton. Numri 70. Hajde val. Keni fituar mikrofonin, emrin, bi emrin. Driton Jashari. Driton Jashari, o Driton, mirë se na edhe Driton. Mirë se u gjeta. Si je Driton? Mirë. Ka njëherë kalemit përdor rrugës edhe për nej skeq. Kam jaran mirë. E ku të qëlloj shpërblimi se ty nuk u duhet me të qëllu, po të qëlloj. Po, zdi, krejt na fak i shekon. Zdi ka përpjek zoti me thonë. Tërhiqen i zarf. Ki kujdes, se jesëm pa benzin. Një perike pas ke fitu ndu. Jo të qërpik artificial. Se pire shumë bukur. Do këtë pas karosan. Jo të karobol. Zonje në nëzjerë në i herë për darkë. Ja kur heq. Rollë. Rollë? Atër le të bëtë qka s'ky voucher, buseshim bashkë gjithmonë, darkë për 2 persona në Bip Happy restoran në Petrol Company. Ne i përshëndetja ne. I përshëndes gjithë këtu. Stafin. Shqiptarët, ku do që janë. Ku do që janë, shokët. Ma e ma ofër, nuk është akullore kjo, edhe pëse në Shqipëri akullore. Edhe punëtuar që ja kam një punë. A s'kara me që akullore, sa? Ka trim. Me profesionie? Jam fasader. Fasader. Po, fasader. Mirë shumë, Driton Fasaderi. Po. Firma jo të që shuhet? Nori Dekor kompani. Nori Dekor. Kompani. Kam pa gjërat bukra që ke realizu, kush është mjeshtri kryesor aty? Po ka disa për tyne. Edhe veta je? Po, gjithë. Edhe në gjithësysh. Gjithësysh edhe në. Nori Dekor. Vërtet gjërat jashtë zakonshme edhe... Po, fanderit. Sa kemi borç një herë edhe me të reklamu se i kemi pa gjërat e bukura, nashta vjen kështu në ndrejsh diçka pas. Kësmet. I ka dhej mas janorit me. Mirë, shpërblimi për ty, mikrofoni për ne, faleminderit shumë. Hajde respekt të. Shpërblimi, Lora. Numri 1. Hajde. Të mot jaran. Me të thonë, zgjidhe një zarf, a i kamet. Mikrofonin. Numrin e dorëzon tek Lora. Spori përshëndetje gjithve, faleminderit. Gjithmonë po jam këtë shtëpinë e madhe, kështu që është një ngrohtësi e madhe. A ki makinë? Mikrofonin. Po e kam makinën. Çfarë makine? E kam BMW. Po nota BMW-a e ku ka sonte, ku është Rahimi? Do me në rrugë ismet Mercedes. A Mercedes do me po. 200-221 nuk shkon, ma poshtë. Zban me kopjun Rri edhe po, dhe më strego, kështu edhe më shku shpejt më strego. A jep shpejt? Jo, s'kam qef shpejtësim. A se ki në qef shpejtësim, qa ki qef njëtë kështu? Une kam qef veç me arrit suksesin tem të muzika. A të muzika! Ja, kam! Mirë, në realitet, goxha mirë je da sonte me këtë rast, nga Petrol Kompani, voucher, buzëqeshim bashkë gjithmonë,
20 euro derivate. Kjo është për ty, ja japim pak ka kamera, sepse e falenderojmë. Kujt pja uron? Suksese për muzikë. Suksese për muzikë. Faleminderit shumë edhe emisionit Odeon, jeni të mrekullueshëm. Ju rujt Zoti, respekt. Faleminderit edhe ty të rujt Zoti, mikrofoni për ne, se këta i kanë shpërblimi për ty. Me që do mos pas ke me bo. Jemi këtu në fund të lojës shpërblyese, të cilën për çdo javë në spektaklin tuaj Odeon, këtu në sheshin e Fjalës së Mire, këngës së bukur e realizojmë ne, por në realitet mrapa krejt kësaj pune, kësaj gjëje të bukur që ndodh para jush, qëndron Petrol Company. Qysh jetë ti? Më tonë nisë shumë mirë. Për një me e te? Edhe unë shumë mirë, mashallah. Faleminderit Zotit. Zotin edhe unë. Hajde. Fotografi bojnë ama dati që ato shta me ju të regu për diçka. O e kom një kojshike aty gjithmonë i vjen burri i pit. Aj korri i qpit së është. Ama qatë herë kur është i qpit, kerejt me që vita është. Që? Edhe s'din ka i ka nërë ata që vita. Arre i gruja, arre i dikush. Desa shkanshme. Edhe vetë gruni thët. Qa mu ka bu më rëftyra, kështë të thët, ja, ftyra s'di veç kur e ark mishe, në krejt buzku që i kështë pat. Që në krejt e qajta, edhe ka në kërta jo kështë i grusë edhe për djetë pëse. Ta thirë veç pak ta thirë i kullës, ajo vjen është njejt prallë. Se unë amo ju në shina veç ka dhova. Kule, e që mëri qa po bët, e që hajde shina prallë, hajde. Se mëri se tu hikesh? Hajde. Nuk përna mjaftojnë bërë. Hajde ratë, qështëni ajni mirë, ajni ratë, që në në Silvët, me ju kalëzune qështihet për Shqipni. Atje. Qështjene, ati në qka ju dyja. Sa merë në sysh, edhe në qatë. Ama po? Da shtu kështë të kesh ke Po jerë, ju niva atje vla unishit. Hajde ta shte ti e Shqipnis, qka ka ta shte të me ka Shqipnia ne. Lisja, hajde. Në të vërtet për janisim, po jo nga Shqipëria komplet. Unë dhe janis nga Tirana. Unë falë vish pak Tirana është Shqipni? Jo, Tirana është pak me vequar se ato kizë tjere. Pa Shqipnia nuk kanë kësëf, aja Tirana. Qa nej? Atëhere unë dua të tregoj një ngjarje të vërtet. Hajde. Çfarë më ka ndodhur. Me thënë të drejtën, i kam disa komshi aty dhe janë Gjirokastrës ato. Dhe me thënë, ato komshin ishin nis një dite të shkonin lokal për të pirë kafe. Mirë po, i ran pishmanit. Dhe thanë, hajtë ta pim shpi kafen. Dhe aty ishte burri, gruja edhe djali. Po. Dhe ai burri thot, do e pim kafen, thot, por pa shiqer. Se shiqer s'do përdorim. Dhe si mërbur do e pim kafen pa shiqer, gruja tha, po, tha, pa shiqer do e pim, tha. Dhe ndërkohë, kur fillosh ta pish kafen, do të thush shiqer. Dhe imagjinosh që po pim me shiqer. Dhe po, atëherë gruja e pin kafen, sa po e pin shiqer, tha. I shtrëmoj dhe të rinë, se po, edhe fillon djali. Fillon ai ta pi kafen, sheqer, se je shumë e lidhur. Shkon babi dhe bam ja futun shpull. Se o bab tha në shpull, tha që ndodhi? Ti tha, bëza jote tha me 2 sheqera. Ama që shtë edhe se pin me sheqerë dhe janë 2 Jo, sa kjo? Atje nga të në temi njën bure grue ka një djallë. E që djalli të këqyrë për dritare, ti këdhejet. Oj nanë, knus jënë se të në ditën ka bës seks. Shoko! Po, 10 herë. Që? Kja rani shka ka zëj pro babës tërë. Dhe me knusi dhe tërë të heqa. Edhe kjo shkojnë. O, babë, he.
thët, knusi ju se të ditën ka bo seks 10 herë. Po? Qysh 10 herë? Me një pula? Thët, jo, me 10. Ani prash ka kalzoj natës tone. Po a keni një mëri diçka. Hajde. A dinaj Tahiri. Ishtë do me kru. E kalzon tash faji i kujtke. Vallahi Tahirit. Që i Tahirit? Po i Tahirit vetë ka faj. Pse s'ka thirë mi kalzu krus që po vjen një urë ma herë t'i pune. E paramendone, gajen edhe një san interesant. Në hymjen tanë jeton një pjanec, dit e nat i pit. Po në njënën prej netve, në njënën prej netve, fillon hymjes derës parë. Tak, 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 po një dikush një gru mranda. Kush është, po thët, e ki burrin aty, ta, po. Shkon të dira tjetër, tak, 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 tak. E ki burrin aty, ajo pra, po. Tak, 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 në dyrë, po i thët gruja. Urdhënoni, thët, e ki burrin aty, thët, jo. Po qele derën se nështë ta unë jom qaj burri o të Ti kuni! Edhe unë e thët ja ku të burri ta. Unë e kja pojnë pja sa në që ti je. Unë, ja kom shtjetët burri ta. Dëllë me hecë dhe të hecë të semafori, po prisë me kalu rene. Edhe na e të rene. E kalu këraj fa ere. Fërts po këqyrë kjeret. Unë se më gjelozë heq? Ja, heq. Ja. Ma gjelozë? Ja. E tja bëjt qëre. Unë se më gjelozë heq? Pa qa po mi këqyrë kjeret, përce. Nore, tha pe kja dojmë rrugën. Thash, po më interesan? Në një ras vdes një grua dhe po shkojnë në Vorrem. Po djetë Vorrem po shkojnë burri, familjartë, miqasi, shoqni, ku e dione dhe pa prite pa kujtu janis burri sojna po kesh. Kesh, i lumë. Vorrem drisë. Edhe i thët shoku i vetë, e more nalo a kimen të saj varrose grunje të kesh o knaqe. E thët shuj se për herë të parë, dola me gru edhe si në atu për la. Edhe që kjo e ronë, po rastisa një ditë në telefon e hapa Facebookun që ka me pa, njona e kish postu një foto me burin e vetë dhe e kish kruj status aty. Ti zemër je bota ime, para mendoj i koment dashnorja. Bota është i gjithë kujt. Hajde. Shkova në furë, të prit pitar, ka e ti për iftar. Tash po prisma aty, këni këshia jemi aty. A i këshia pak, a piti një diqysh o pak si që shto, a i këshia. Sa ko djoj? Pak, po, edhe që shjetë të ahyrë, tash qëti qa, o boli që vëlla dolla për pitar, shka qëti qa. Kër për telefonit, më falë të ahyrë, e kapi telefonit, kur pe këshyrë. O, zot shqyqë, kukutet ahyrë, ta keshtu të ranu. Pse? Se be qa ki, këqere ta të ahyrë. E kapi unë e telefonin kur pesha. Gruja, SMS. Midis nesh gjithë shka mori fund. Kë, pse bre zemër, po na ishim shumë mirë së bashku. Gruja, ups, kam gatru numrin. E bre zemër se ketu më tranu, për pak më Paramendoj njona po thot, a dini, një zotni po thot, a dini ju që ligji është fjala e burrit. Grupi grave, si puna jonë këto. E vërtet, ama gratë janë ato që thejnë ligjin. Unë një ditë të shpia fash, sot s'pë dalë heq. Po rritë në shpesë si zëje për të pëshëje. O, veç kërën ka kap një farë djenje, humanizmet,
Shëti. Edhe vështë jam nalë. Qëfar faj ka bota që më stashjoj bukurin time? Se? Ngëni parë, zotin, ngëni. Seksi dhe ushqimi. Po ngëni, se kom thonë unë e që në telefon, po shkun. Edhe ti gjithë ka po lezarë. Seksi dhe ushqimi, po i aktivizoj kanë do qelizat trunit. Po? Tash, mas ju nësë po bëj se, po të rasit i në bëk për të kraska. Pa të nishka. Qëme se hurë, po në pine një të fjallë, Qa ka thonë Gjonsoni? A i thët, heshtja është përgjigja ma mirë për shpifja. Që nëse bëmë Kaluan në një moment tjetër. Ajo është një këngëtare e re, po jashtëzakonshme. Jeton, në realitet është lindë, rrit në Zvicër, por këndon shqip edhe këndon bukur. Vjen sonte për ta promovuar këngën e saj, po dhe sigurisht për të na sjellë diçka nga përvoja e saj në Zvicër. Zona e zotëri për ju, për ne, për të gjithë, Lorena. Hajde Lorena. Nisë herë dhe Lorena. Faleminderit shumë. Si e Lorena? Mirë, faleminderit. Në studime, në punë, apo? Në studime. A në studime? Po. Në shkollë të mesme, apo në fakultet? Të mesme. A në të mesme? Po, a sa bukur i thot studime kjo. Sa po ka kalu klasën e 5 studime janë? Në gjimnazje? Po, në gjimnaz. Në gjimnaz. A ke nëjë drejtim, apo njëherë po pregaditesh për fakultet? Çka mendon me... Kam qef me punu management, me bo ekonomi, të ne me qilë një qëfar biznesi sana. Drejtet e paret, ha? Po. Lorena, se mbjemri nuk ma thea, nuk e ke marrë me vete, apo? Jo, e lash në shpi, e shani. Në shpi ku, në Zvicër? Po. Në Zvicër jeton në? Në Lozan. Në Lozan. Po këtu në Kosovë, kur veni, ku e keni shtëpin, ku e keni venin? Në Rahovec. Në? Në Rahovec. Rahovec? Po. Në Rahovec, e? Në Rahovec. Po bukur shumë. Në Rahovec. Në realitet ju i një linda atje, ha? Po. Prind tuj kanë shku herët në Zvicër. Po, po. E qka pote që linda atje në Zvicër? Shtu po e ka pas që me shku në Zvicër edhe u vota me puna. Edhe të në je lind të atje? Se ka pas qefaj me shku në Zvicër? Mirë Lorena. Ke kënduar heret edhe si fëmija, apo këndon tani? Po, shumë, ko pas qef me kënu, edhe ja kom një shkullën e muzikës prej 8 vjetëve, kom bu piano, solfesh, thuet të na, adin me mësu notet. Po, solfesh, edhe këtu i thojnë. Tani kom marrë në kënim, që shtu me kënu, amo jemi konë shumë veta, kështu që u konë 50 fëmi, jemi konë, edhe tani adin së më ka përshys, së më ka përshtatë, se kom pas që vetëm për vetë, adin më mësu vetë, mirë. A i shqiptan apo dhe zvicranë e kështu? Jo, zvicranë, krejt, adin jemi konë krejt përzim. Në një shkollë apo të ndoni mësus? Po, në shkollë. A në shkollë? Po. Edhe ishte shumë veta, a? Po, shumë. Shkollë e pianos? Po, ajo është thirët Konservator de Lausanne, është një shkollë e muzikës shumë e madhe, adin në Lausanne, ma e mira, edhe është klasike, edhe mësujshme si kongat vjetra, adin qështu, edhe shumë përshtat ke ma, jom rrit tani, edhe tani kom dru edhe kom marrë kështu privat. Amo piano bëj hala. A piano bën hala? Po. Që ty është një piano? Po. A ke piano në shpi? Po. Pa ka dhe babi? Po. A ke pianino, a piano me bisht? Jo, pianino. Kështu adin pa bisht. Pianino, po, pak me vogël, se me zesh të pina jo pastaj. Gjithë saloni piano. Pastaj veç me lëshu pianon, aty me njëherë me hangër dreken, ose darken, pastaj hiqni ato, hop pianon. Mirë, me që ki pianino në shpi, a ju këndon do njëherë në familje? Po, po. Kush kërkon me këndu ma shumë, a babi, a mami, a... Mami ka qef. A mami ka qef? Po. Se mami ka këndu edhe vetë? Jo, ama ka shumë zonën e mirë, ama se ka zonë kërkujt. A shumë zonën e mirë? Po, e ka shumë zonën e mirë. E kush i këndon vesh ma shumë, mami babit, a babi mamit? Mami më duket. A mami më duket, po, bukur shumë. Cila lloj muziket pëlqen më shumë? Çfarë je ti, se sonte kemi me promovu një këngë? Po.
Popullore, hip-hop, R&B? R&B. R&B. Hip-hop, po, kretë këshën, edhe në... Ke provu të këndosh edhe në gjuhën frenge, apo... Po, kom kënu. Po, Ke këndu? frangishte, kom nis... Kongën e para kom bu Shqip, amo tani, adin thash që jam në Zvicër, nashta kom ku ma shumë atje me punu, edhe mu kon ma... Adin mu marrë ma shumë me muzik, edhe thash të provuj frangishte, amo ma shumë se Shqip s'po më pëlqejnë. A ma shumë se Shqip s'po pëlqejnë? Bukur shumë. A ke këndu në për koncerte që i mban diaspora ndonjëherë atje? Këto klubet shqiptare, ju keni një klub atje në Lozan, shqiptar që shumë i mirë. Shkon ndonjëherë me i vizitu ata? Po, shkoj. A shkoni, e? Po, po. Po sidomos për ditën e flamurit, për pavarësinë e Kosovës, këto. Po në diskotekat shqiptare shkon? Po. Apo shkon vetë, apo të lënë babi me shku, apo? Po. Apo, a? Po. Jo, ma shkoj me motër, me shoqe. Edhe me shoqe shkoni. Bëhet bukur atje? Po, mirë shumë. Po, mirë shumë, bukur shumë. Tash, sonte për promovojmë një këngë që e ke realizuar tash, ditëve të fundit. Tekstin kush e ka shkru? Ardiani. Ardian Kastrati është marrë me muzikën edhe me tekstin, a? Edhe Mirtoni. Po, po. Kjo, kompania atyre. Po, po. Muzikën edhe orkestrimin, inqizimin e ka bo Ardiani në studion e përbashkët, që e kanë me Mirtonin, kurse M Production, klipin, a? A je kënaqur me klipin? Shumë. Vërtet? Po, valla. A ke dhënë i propozim ti aty, apo veç këta të kanë dhënë propozime? Jo, nëse kom pas adin në i propozim, shka adin kisha mujtë me thana, nëse kom pas adin thash ju besoj boni shka doni. A ju besoj dhe e kanë realizu? Edhe kanë realizu edhe shumë mirë. Edhe je kënaqur edhe me këngën, me zërin, me paraqitin, me gjitha. Po, shumë, shumë. Mendon të bësh këngë kështu, se zakonisht këngëtarët e mëdhenj për botë bëjnë shumë këngë, pastaj i zgjedhin më të mirat. Po. Edhe i nxjerrin. Po, jo, unë adin më propozojnë shumë këngë, sena nëse s'm pëlqejnë, adin se provoja s'hupi ku, adin me do më thonë ki kërkesa? Po. Adin me zgjedhë? Po. Do më thonë kur ta bën këngën këta Ardiani dhe Mirtoni të pëlqej? Po. Po, okej, në rregull është, s'ka problem, no? Jo, s'ka. Por ndoshta ato që s'pëlqejnë? Po dhe, s'dolin. Lorena, atë kanë tregu, çka përmbajtja emnit ton Lorena? Atë kanë tregu, pse Lorena? Pse ta kanë emrin Lorena? Jo, babi ma ka thonë emrin Lorena, mami s'deshti një herë. A mami s'deshti një herë? Jo, ka dash më thirr Lorisa. është njëjta, më pak më ndryshe, më babi thë ke ju, Lorena më mirë, dhe ma kanë gjithë qështu. Emër shumë i bukur, normalisht mendova që atë kanë tregu në i përmbajtja, kanë kombinu diçka kështu në... Sa fëmijë jeni ju të babit e të mamit? 3. Po ky babi dhe mamja, kanë emra ata? Po. E mbi emra? Po. Që? Elshani. Elshani mbi emrin? Po emrat? Florim edhe Valbona. Florim? Po, babi. Gjithë e ka pas që të emën babja? Po dhe. A gjithë, a? E pa bukur shumë. Sa fëmijë jeni? 3. 3? 3? 3, po. 2 motra, një vlla? Jo. Po, na kërko. Unë e qëllova! Po, 2 motra dhe një vlla. A përse, tu e kërkue, unë e qëllova? Por ty se di, ta shojme edhe pakën. Me na, a? Kush jenë më të dhaj, ti e vogla? E vogla, vjen vllave, motra tani unë. Sugaricën baba e ka nja e... E ke dëgju këtë ka? Po. E atë kanë tregu që është Sugarica? Që. E vogla? Ma vogla, Sugarica këtu. E vogla shpis. Mirë Lorena, na kemi me ta lënë skenën, në që ta promovojmë këngën tënde, që quhet si? Dashnia jote. Dashnia jote? Po. Tash e jotja e jemja se... E jemja. A jotja, shumë bukur, një rritë, sa bukur fletë Shqipë, sigurisht, në shtëpi flisni ma shumë Shqipë, Po, shumë. Qka thët babi, Shqipë këtu, e në shkollën, qytetën, në rrugën, shtetë, frëngjisht? Po, babi din edhe frëngjisht edhe Shqipë, A din babi, a? Po, ama mami që s'din frëngjisht, që që gjitha din Shqipë folme. A, bukur shumë, dikush bohat sebep, që të flitet në... Se kur folni veç frëngjisht me zveti, qka e një të thonë? Apo më shifni për i meja diqka? Po.
Lorena, ne kemi me talon skenën, ti kemi shkëlqy këtu, na kemi me reshu plak, i gjithë publiku ka me dasht, një vajzë bukur, e re, e jona, shqiptare, kosovare, yljarshëm botror. Lorena, skena për ti. Ja, ma jemi gati, ja përshkojmë? Po shkojmë Lule. Ku përshkojmë ne? Si e Lule? Mirë, mirë. Me fat Bajrami. Ka fshnash edhe ty të kopë me fat? Si e? Mirë, falenderit. Si po kalon? Mirë. A me të thonë tash edhe punë të mbarë, jemi bashkë në festën e Bajramit, edhe festës Bajramit, po ti në punë? Unë jam marrë me punë, edhe për Bajram, me pa familjen, edhe ma të sim kom për Bajram, Kosovë, edhe marrë me punë me bo një këngë të re, edhe një klip të re. Një rrugë edhe të punë, na i bone. Po, edhe ishim punë tjera, edhe ty me të pa. Mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Si e Lule? Mirë. A si po shkon jeta në Zvicër? Mirë shumë aktive, shumë dinamik, shumë angazhume, me muzikë, me punë. Ne bone me hile këtu e 30 vite u bona? Po. Në Zvicër. Tash të kam jetë ma shumë atje se këtu, me bo me nda jetën... Ma shumë kom bo jetë në Zvicër se në Kosovë. Sësa në Kosovë. E gjete, e pëlqeve, u vendose, neve në le këtu në Kosovë. Për gjina. Ama dhe jo mirë më so ankani se po knoshni këtu. A realisht, qka je duke punu në Zvicër për momentin?
Për momentin jam të punu me një shkollë zvicranëve si social pedagoge, me fëmijë me aftësitë kufizuar. Social pedagoge se ke pas pedagogjinë shpirt atë. Po, kam pas, unë mësuese diplomë. Tash po mendon edhe diplomën me përkthy. Po mendoj që me akceptu edhe Zvicra, edhe pse ma kam vlerësu shumë diplomën. Është puna që e komandru gjithë jetën edhe po më duket ka dalë më realizu, jam përmbush ato që kam dashur të kam realizu. Dal nga dal, me shumë punë, me shumë përpjekje, me shumë vështërsi e sfida, po që ja kem rrilu le. Muzikën edhe që të punë të me bëdë në penzion. Artiste s'kan pension, ti artiste, ha? Ti na e mirë se isvet, mirë. Sa bukur që na qellove pikërisht në vigjilën pequjt asaj të programit, që jemi duke pregadit, duke realizu bashkë për festën e Bajramit, në mënyrë që me këngë e për këngë m'ja uru edhe Lule Bajra shqiptarëve festën e Bajramit. Unë jam shumë e lumtur që e më ardhë, dhe më thonë që kam qellu rastësisht gjatë gjerimit klipit edhe për Bajram, edhe të kum pa ty, edhe shfrytëzoj rastin me të vërtet m'ja uru gjithë shqiptarëve musliman fitër Bajramin, edhe ty, edhe krejtve. Në falimderit. Mirë, je në punë, do më thonë, e kise programu më herët, në realitet që ke punu këtu në ditëve? Në realitet, unë jam vish për një javë këtu, jam ardhë me, mas pari kom nëgjizu zonën një kongë, shumë të mirë dasmave që ma ka boj Ilir Berani, si zakonisht i me banë gjithmonë kongët. E kam nëgjizu në Shkup, edhe tash sot këtu e kom bo klipin, që me kry që të punë për një javë ditë, jam shumë e lumtur që kam mujtë me realizu. Veç falë punëve, falë punë njerëzve shumë profesionalistë, ku mujtë me realizu dhe jam shumë e lumtur. Ka nga për dasma? Ka nga është për dasma, për nonën që martë djallin, që A, për nonën që martë djallin, që ashtu që është din Ilir Berani me bërë? Tekstin edhe muzikën absolutisht, ha? Edhe muzikën e ka bërë super kongë. Në realitet, pej 100% të kongëve, 90% i ka bërë Iliri. Me i kërku kështu në... 90% sigurisht. Po, klipin me M-Production. Me M-Production, po. Me Mirtonin. Me Mirtonin tonë. Unë e falenderoj edhe Ilirin, edhe Gilin, edhe falenderoj edhe Mirtonin, që të kanë sjellë me kry një pjesë të klipit edhe këtu, e unë të zura që të kem pjesë të adeonit se kemi bashkëpunu të një jetën, të mirat e të këqijat, po thuj se i kemi kalu bashkë, po e bukra është që i realizu Lule, përfundimisht krejt në... Po, faleminderit Zotit, se zakonisht këngëtarët pëthojnë këto shumë faleminderit, po me të vërtet i faleminderit Zotin për gjitha ato arritjet e Lulja pedagoge në Zvicër, Lulja këngëtare, artiste tërë jetën, dikur me çmime festivalesh, me këngët që ja bojnë kompozitorët nga më të mirë shqiptarë, sidomos Ilir Berani, kështu krejt Lulja me djalë, sa i boni djali? 23 ka bo këtë javë, me 18 prill, po. 23 vjeti ka bo, po punan. Ta mam vlen ajo shakaja që përbojnë me Ilirin, një pakete realizume kështu. Me bo me ta qitë veç numërin këtu, edhe me kaldu që pasaportën, atër o bura krejtë të dera o deonit, ku është në... Paket, Lulja, paket. E po bukur shumë. Lule, të falenderoj gjithmonë që lajmërosh, që na vjen, që na begaton skenën, edhe skenën muzikore me këngët nga më të bukurat, që je shumë poliperformante në këtë, në më thonë nëse do të këngë të bukur e bën Lulja, nëse do të këngë edhe Zbavice e bën Lulja, nëse do të Talava e bën Lulja, edhe nëse do të spot bukur e këngë bukur e bën Lulja, të falenderit që na sjell këtu. Me me pak si më eri më duk bukur edhe që ajetën shqipohet super. Po, si me ere, bolë po dukesh Lule, kështu, ta shi veç të ruhemi cilat generata, po e lypin këtë numërin. Poshtë, numërin poshtë. Veç përthoj me fjallë, se s'dojna me qitë, pastaj, kush i pret gjitha të thirje. Se më s'pë bodë o djallë jam gjelazin, po të ka dalë ma mësune komranin. A bëhot gjelazin njëre? Ka njerë po, ka njerë kur veshna më shku në muzikë, se unë po mendoj kënaj, në për klubet e ndryshme dhe me një klub që jam zakonisht aty shumë gjatë, edhe kur bëhna gati ka njerë, më thëtë, a qështu dhe më shkua? Thamë po, okej, e shopë që si ka përqy veshja. E ka dilemat, ka dilemat. Ajo a kështu. Pa a qëllon e herë kur je në skenë, dhe kur jeni në skenë, këngëtarët që duken bukur e krejt, me pa tjetër që dikush do flasi atja, qëllon a ka qëllon e herë, mund je keqja? Jo, apo e kerujt prej këtyne? Nuk ka që përmardë. është shumë interesant, unë atë klubin, art klub të një shoqë që jam kënaj, e ku mor një 2 herë së në tjera të pena, asë në për diskotekat e trive nuk ka interes për më shku, shumë interesant. Nështë apse unë e ka marrë shumë ku me veti për parën, kërkon me i vogël edhe ju ka gërdit. Ju ka mërzit edhe nuk interesant, është mjaftu, e ka marrë një 2 herë, po jo, është i qetë, është i
dashtën është shumë edukum. Edhe nuk ban zonë, vetëm se e kam vrejt që gjatë përveshjen teme, ka njëherë i ban përshtypje dhe pëse është mi kulturum, është rritë në Zvicere, po prapë se prapë e vrejt që thetë për gjelozi që ata thash, ma mirë heq, s'po thamë, përshkaj paket se... Do me majtë nona na i vesh për veti, që to është... Jo, ka bo 23 vjetë, edhe një 2 vjetë, edhe thotë, ka dalë se unë për martona të është edhe ti gjyshe. Ti gjyshe, vjeher në herë. Vjeher në herë. Edhe pse të gjithë kemi kohën më bo... Po. Gjyshe e kështu. A do në me rujtë ekskluzivitetin e kongës që e gjirove sot, që e realizove sot, për një moment kur tamam editohet, a do në me na këndu diçka tjetër? Apo do në me ne adhuru një kongë që na pastaj emitojmë në kuadrë të spektaklit tonë. O dhe unë, po, në realitet bashkë për festin e Bajramit. Unë e pjau dhuroj një kongë që e kam për djallin, se dhe vola pak nashta ma tepër, edhe është një ndër kongë më të mirat, se jam shumë e lumtur që ma ka boj liri qatë kongë për djallin edhe për këtë nanat. Edhe kjo kongë a re është ashtu njëtën temë, që është për dasma për nanën që marrë të djallin. Unë kisha thonë që të kongën djalli jam, Përse që i lirit i ka pregadit kongë që për dasmën që do të vjen, ti veç i ke. E kem nga qka do të me i knu nona. A përse që mbritëm generatat, e marton shuretja djalin, këndon nona, Gilis na ka bo dasmën, pritet me, e marton shkurtja, po ashtu këndon nona, e marton Mihria, po ashtu këndon nona, e kështu me radhë. Unë e vishtë edhe diçka me thone, më falimderit shumë, ty të kam shumë shak shumë vjetë, mi 30 vjetë, kuptohet Mihrin, edhe gjithmonë kërë marrë këtu, ti gjithmonë e kam për mu këtu që më harru njerëzit, jem konë eftumet e tjerë në program edhe sot ke rastësi, për jem shumë e lumtur që jem këtu, edhe shumë e privilegjume që takova dhe intervistën e shkort që jem. Rastësisht në rrugë të takova, e Sabriut, rastësisht të takova këtu në skenën e Odeonit, të të falimderit shumë që në dhe këtë intervist, edhe sigurisht në adhurën edhe këngën, që neve festen të bëjmë tamam fest. Falimderit Lule, shumë suksesit. Falimderit ty, okej, çak. Ditën kur
tjetër. Ajo ka ardhur në botën e muzikës një zë jashtëzakonshëm. Është edhe vetë tekst shkruese. Do të vi sonte për të promovuar këngën e saj. Zonë e zotëri për ju, për ne, për të gjithë. Arja! Hajde, Arja! Arja, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, Arja. Arpedim këtu. Kur e lidhim krejt me arje, me ne arbërit, arbën, arja. Është emri jot, kështu fiksa, është emër artistik? Është emër artistik që e kom përzgjedh se arja do të thot melodi edhe kom dosht me më thënë një me arje. përshtat, me muzikën. Me melodin. Arje, një arje. Arja. Arja. Shumë bukur. E do të rakasim të? Edhe për veti ku dhe të E po bukur shumë. Ka shumë vite që merresh me muzikë? Merë na që 3 vjetë. A që 3 vjetë? Intensivisht jo shumë, e kom pas si hobi, po tash du me fillu ma shumë. Unë realiteti pash 2-3 këngë që i kishe realizuar me 2 këngë, apo më shumë? Kom ma shumë këngë. Ke edhe më shumë? 8-9. Që i kishe, 8-9, po, do më thënë, i pas kam pa 2-3 këngë të realizuar edhe me klip, edhe me kështu, kryesisht hip-hop, R&B? Unë i përshtat nga gjithë zhandri, mirë po du mu fokusu në R&B edhe pak hip-hop, tash të këqyrem. Ta shohim suksesin, e po bukur shumë. Po tekste, ke shkruar edhe më herë? Tekste kom shkru vetë, bazona pak në libra që i kom ledzu. Kështu në jetën e përditshme, ke studiu, je në studime? Jam në vitin e fundit inxhineri kompjuterike. Inxhineri kompjuterike! Aja, tamam, IT miri, kjo ka me na hynë qeliza dhe pasta i determinon, kështu në... E zgjodhe vete, kishe pasion më herët, kishe dëshirë këtë lëmi, këtë segment? Kom su gjithë, edhe në shkollë fillore edhe të mesme, edhe pse mos me pas një diplom, pse këngëtare nuk mund është me konë gjithë edhe do të më fokusu edhe në familje pak. Pa tjetër me pas edhe një profesion. Me pas edhe një profesion. Gjithsesi, e bukur kjo. Do më thanë tekste, i ke shkru vetëm tekste tua, po për të tjerët, ke shkru ndonjëherë tekst? Ma shumë për vete. Vetë për vete. Po poezi, shkru shtu në jetën e përditshme? Poezi, jam të i ledzu do libra, e pak bazona pe i librave që me shkrujt edhe poezi. Po bukur shumë. Qa ledzon më shumë, përveç në këtë pjesën studimore, IT e këto? Kam dëshirë me ledzu stanet që lidhen me psikologjinë e njeriut, psiqikën e njerit, për ndjenjat e njerit, fuqin, energjinë e trupit, do me thonë qysh... Tek inteligenca artificiale, do më thonë, kur bashkohen këto që ti për i synon, futesh edhe, do më thonë, inteligenca, jetu mësu edhe, tu ledzu edhe për psikologji, mundës edhe për parapsikologji, psikiatri, psikoanalitik, i kombinon me këtë IT-në tonë, edhe ta mund puna na veç presim kur për na e prish pasfordin e kres, kështu me. Qashtu të është. Mirë, Arje, këngën e ke, do më thonë, tekstin e ke shkru vetë, po muzikën kush e ka bo? Muzikën e ka bo Atoni, e kemi bo para një vite. A para një vite? Po, edhe eventualisht para një vite që aty. Mirë. Nuk e kom promovu shumë, se kongëve nuk ju bëj sponsor, se nuk e di, kom qef mi pas që ata followersa, ose që ata ndjekësit e mi real. Real. Edhe nëse unë e këndaj dikon mi pas real njerës, jo vetëm për... Te unë gjithë shka vjen në moment, edhe vjen spontanisht, nuk e di qysh. Do më thonë presim halas? E di qysh, me thonë qysh. A halas spontanitetit ja kemi lonë? Halas spontanitetit. Halas spontanitetit. Gjithë shka vjen spontanisht, me ndaj. Mirë shumë, Arja, ne kemi me dorë Turkit, kemi me t'i dhonë dorë Turkitit e botës, duke të dëshiru shumë sukses, si vajzëre, në skenë, në rrugtimin tënë artistik. Skena këtë. Ndjenjat mira për
Emi hi. A se që bukurat? Po. Unë ka thonë, Anuar mbaje, mikrofonin, këtheu Sa, ka Suzana, kamerat, hajde. më ka thonë se ju shikoj non-stop në... Odeona. Anuar, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Ma e mikrofonin afer, se ti e ki balin agja dhe duhet... A e ki agja djallë të agja? Agja mare e ki, agja. E duhet me ditë me mikrofon me, ha? Po. Në cilën klasë je? Në tretën. Në klasën e tretë. Sa vjetë? 8. 8. A hje keme i bon? Që të 8 vjetë? 8 i kam, Po? noni baj. A noni ban. A ke hje kështu me i bo këtu vjetë? O, na e mobre më se Ka hajde. Tu duj të shi. Sa mërë në cilën klasë je të rëgon mua, hajde. Na të regu në tretën. Në tretën. Mirë, Anuar, qa ke ushtru dhejtash? I ko moshtru, apo për klub futbollit, ashtu i ka thonë. Futbol, po të? Futbol. Futbol edhe? Karate. Ma së mutuaj, karate. Largonë pak. Dhe me gjyshin që shko formula, A me tjetër s'ka qa me gjyshin bo. formula, e përshëndesim gjyshin që kajmen? Milajn Delije. E përshëndesim prej zemrës, a të ka pëlqy emisioni? A je knaq? Po. Kur të rritësh, a do në me bo qështu në i humora, në i konga, në i... Po. Të gjitha këto do në me i bo, a? Po. A mbyllim me emisionin ju themi natën e mirë? Po. Se ko gjavon, du të më shkullë të shpia me flajt pak, a? E po, ishte kjo e tëra. Fleni mirë, ndroni bukur, gjohuni në pashe. Natën e mirë, miru pasim javës tjetër.